Përshëndetje të gjithëve. Salspeci pa konservues do përgatisim ditën e sotme. Unë e përdor shumë në gatimet e mia, ndaj dhe çdo vit përgatis salc të tillë. Pa humbur kohë filloj më një herë nga puna. Kam pastruar tikute 5 kg me specia, i kam pastruar nga pjesa fundore, i kam vendosur në ujë që t'i dalin farat edhe më mirë. Si i kemi specat, do t'i vendosim në një kullonj, duke u munduar t'i dalin sa më shumë farat. Edhe nëse ngelet në një farat, do kalojnë të gjitha në blender në fund. Më pas, i presim specat në një tenxhere. Specat sigurisht që duhet jenë me shumë tull dhe të pjekura mirë. E mbushëm tenxherën plot me speca, i shtojmë disa kokra piperi të zi. Këtu kam selino, 2 dek me selino i presim. Do t'i shtojmë 7-8 qethe tafine dhe në fund fare do t'i shtojmë ujë, ndryshe nga salsa e domates që nuk kërkon ujë, pasi domatet lëshojnë vetë lëngje, salsa e specit kërkon ujë. Shtojmë 1 litër me ujë, i vendosim kapakun dhe direkt në zjarë. Do t'i zjejmë për 20 minuta, derisa specat të zbuten. Nëse e shikoni, specat janë zbutur, në këtë moment do t'i largojmë të gjitha gjethet e dafinas. Si janë pestisë në blender. Tërsa dekët e selinos, do t'i lëmë sa ato kanë zirë dhe janë sputur plotësisht. Mundohemi t'i largojmë të gjitha gjethet. Dhe si i kemi specat e zira, do t'i kalojmë në blender. I vendosim edhe pak nga lëngu që zjem specat dhe direkt në blender t'i kthejmë në krem. Nëna ime i kalonte në sit, vonte dhe lodhi shumë. Tani ka kushta dhe i kalojmë fare let në blender. Si i kemi nga blender, i vendosim direkt në tenxhere. Do t'i shtojmë 2-3 luk të qelës me kryp. Dhe do vazhdoj zirja derisa të mbasin lëngjet pothuajse plotësisht. Sa të filloj të vloj, vendosim kapakun, më pas i largojmë kapakun, ulim temperaturën, pasi salca e tha do fuckat e mëdha, jo vetëm na djeg, por dhe na bën shumë pjesë. Pasi ka arritur këtë konsistencë, e fusim në për kavanoza. Kështu të nxehtë si e kemi nga zjarri, fillojmë të mbushim kavanozët. I mbushim kavanozët plot, janë shumë të nxehtë, djegim pak duart, i fletojmë kapakun dhe i vendosim me kapakun poshtë. Duhet pa tjetër të vendosim me kapakun poshtë, që të bëhet ajo pusitja hermetike e kapakve. Pasi nuk kalohe në banjomari dhe kjo është ajo nxehtësia që bën vakumimin e kapakve. Mbushim kavanozët plot, i kthejmë me kapakun poshtë, janë shumë të nxehtë, i mbulojmë dhe unë zakonisht i lë në këtë moment gjithë natën sa të ftohen plotësisht dhe kështu arrit i kontrolloj më shumë për rjedhje. Nëse do kenë rjedhje, do duket do të njomet dora dhe duhet vendosur sërish në zjarë, të nxehet sërish dhe t'i vendosim kapak tjetër të ri. Është një salcë që rron më shumë se një vit. Ju falenderoj që më ndiqni.